Alianca për Shqiptare thekson se nga lajmet e shumta të rrënshme që prodhohen nga ministria që Artan Grupi drejton, si duket ka filluar edhe ai vetë të utohet e të besoj gënishtreve që ai vetë porosit. Partia opozitare shqiptare vlerëson se edhe pse Artan Grupi para medjave deklaroi se kontesti me Bullgarinë do të marrë fund, kryeministri i ri në ardhi i Bullgarisë, Kiril Petkov, hodhi poshtë mundësinë për heqje të vetës sepse sipas tij nga Maqedonia e Veriut po bëhet më shumë propagandë se sa negociata në këtë drejtim. Gjithashtu nga Ministria e Jashtme e Bullgarisë u hodh poshtë edhe gënjeshtra se Franca ka ngritur iniciativë për zgjedhje të kontestit dhe se Bullgaria mbetet e pandryshuar në qëndrimin e saj ndaj Maqedonisë së Veriut. Manipulimi i situatave është sukses i vetëm i qeverisë së dështuar së DSM-BDI, të cilët me çdo kush duan ta mbajnë pushtetin në duart për përfitime personale. Tani që i 14-ti po afrohet, është mëse e qartë se Maqedonia e Veriut nuk është as afër marrjes së datës për hapje të negociatave për pranim në BE. Qëndrimet e Bullgarisë nuk kanë ndryshuar në asnjë pikë, që do të thotë se veto e vendosur nga ana e Bullgarisë do të jetë pengesë edhe për një kohë të gjatë. Alianca për Shqiptarët thekson se me këtë dëshmohet se mos dorëheqja e Zaevit dhe të gjitha atyre që u bën pjesë e qeverisë ishin arsye tyme të kamufluara nën petkun e BE-s.